Distance ne rregulluan. Si jashtë, ashtu edhe brenda 184 institucioneve arsimore kudo në për Kosovë, gjithçka është gati për 26.000 maturantë që të shtunën i nënshtruan testit të matures. E në për klasa, nuk do të lejon më shumë se 12 nxënës të cilët me vete duhet të kenë edhe pajisjet mbrojtëse kundër COVID-19. Në Ministritë e Arsimit besojnë që procesi testimi do të shkojë në rregull edhe pse po organizohet në kohë pandemie. Ne si Ministri tash veç kemi bërë gjitha përgatitjet për mbajtjen e prynjit matures. Gjithashtu edhe me drejtoritë komunale kemi pasur disa takime ku i kanë marrë detyrat dhe përgjegjësitë. Përgatitjet e duhura i kanë bërë edhe në komunën e Suharekës. Por i kemi bërë gjitha përgatitjet. Madje ne kemi qenë përgatitur çysh në afatin e parë. Gjitha masat e kemi pas marrë për mbrojtjen nga virusi, me dezinfektant, me hapsirat mjaftueshme, me ndarjen e nxënësve në për klasa me nga 12 nxënës, me administratorët që do të administrojnë testet, gjitha këto i kemi bërë. Gati për këtë proces janë edhe në Gjilan, tash e sa kohë. Ne jemi të gatshëm që të mbajmë testin e maturës, jemi të përgatitur, kemi 1000 nxënës, të cilët do t'i nënshtrohen, pra jemi të përgatitur në gjitha ekipin, gjitha shkollat. Mbajtjen e testit të maturës në kohë pandemie si sfidë nuk e shohin në fushë Kosovë. Testi maturës është tek e funit një ditë, edhe zgjat 2 orë. Do të jetë shumë më lehtë për neve ta menaxhojmë. Nxënësi që në test do të kenë 100 pyetje, do të monitorohen për 2 orë prej 2500 administratorëve të angazhuar nga mashti. Testimi i tyre do të bëhet të shtunën e 29 gushtit, pasi kishte të shtuar të bëhet me 4 korrik, si pasojë rritjes së numrit të rasteve të infektuar me COVID-19.